nuk ja hapi telefonin për 3 ditë, ky ishte reagimi i ish-kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinajt kur pa promën e spektaklit Dance Albania, ku konkurente ishte edhe partnerja ti Anita. Siç duket politikani nuk e kishte pritur mirë natyrën e kërcimeve që do të zhvillonte bashkëshortja e tij në program dhe në këtë kontekst, gazetarja Mesha Kau shpreh se ai nuk i kishte folur për ditë me radh. Ndonëse në mënyrë gazmore deklarata e saj bëri bujë të madhe në rrjet, duke u cilësuar edhe si një konflikt midis saj dhe politikanit. Së fund mjaftuar në prive Anita Haradinaj e sqaroi edhe një herë të deklaratë duke u shprehur se nuk ishte pse të bëje kaq madhe. Unë e kam thënë me humor, por kur jet çift për 20 vite se nuk ta ha burri telefonin për 3 ditë, nuk plas kiameti. Ai më tha ti një televizionin bëj çfarë të duash. Ai kur më pa në ajër, u ballafaqua me realitetin dhe pa që kjo gjëja nuk është me shkuar me kërcy në dasmë, por ka dhe padjeshka. Kjo ka qenë e gjithë gjëja që unë e kam shpjeguar me humor, u shpreh ajo ndër të tjera.